duke qenë konsistent tek to vlera të cilat ne besojmë që janë të duhurat. Unë nuk besoj, këtu duhet të jemi qartë, nuk besoj të kjo historia e lakimit, të emrit bashkim, të bashkohemi, bashkim, të bashkimet artificiale, pa ide, pa moral, pa vlerë, nuk bëjnë asgjë më tepër. Ne bashkojnë, po prapë pakic. Prapë sfitojnë. Prapë pakic. Ne do duhet të kuptojmë që ne do duhet të flasim shqiptarve para së gjithësh. Ata janë që votojnë, ata janë masa e madhe, atyre shqiptarve të cilët nuk janë të regjistruar në njërën apo tjetër parti, por që do duan pikërisht të kenë atë ofertën e re. Daj, mënyra vetëm siç unë e shoh, siç unë e shoh, dhe kam bindje këtë. Zakonisht politikë nuk thuhet e kam bindje, po unë kam bindje. Që sot ne do të qëndrojmë shumë më fort tek ajo gjë se çfarë kemi thënë këto dy vite, që ka ardhur në mënyrë spontane në fakt. Mbajtja fort e raportit të brëndshëm, për të distancuar nga e shkuara korruptive. Ma dhe fort e raportit me partnerët tanë, orientimit tonë. Vendosja vlerave të tila si sinceritetin në të bërit politik, heqjes hipokrizis, hapjes ndaj flukseve të reja, dhe the mund gjatësaj fushate të vështirë, ka njohur shumë njerëz, që më parë nuk vinin aske dera e Partisë Demokratike, por që mënyrë spontane erdhën dhe dhanë. Që kjo ishte ndoshta gëzimi më i madh që ndodhte në këtë situatë, shumë njerëz me vlera, me reputacion, njerëz të bërë vetë, të cilët donin të kontribuonin për të mbajtur gjallë dhe mbajtin gjallë Partisë Demokratike. Hapja e Partisë Demokratike ndaj këtyre vlerave. Hapja e Partisë Demokratike ndaj diasporës. Mospazja e këtyre komplekseve të vogla meskine që jam këtu të mbyllem sepse më ikën karriga. Jo, jo. Altruizmi është pikërisht kjo, të kesh që sot, të zhvishesh që sot, nga ajo se çfarë sfida e kohës sjell si pasoj. Nëse pas nesër mund mos jesh më në politik, po do duhet të pranosh ti rregulloje. Ama për këtë arsye nuk do duhet bësh penges për rotacionin që do duhet të bësh. Pengoj të tjerë që të vinë. Pak gjë më e bukur që kemi thënë besoj këtë intervistë është besoj unë ajo që nuk është në një herë nga një drejtues i PD-s gjatë viteve të fundit. Unë besoj që nga 2005 kam frikë. Se mbas 2007-s, 2008-s ju kapën dhe ethet e pushtetit, edhe qëllimi vetëm ishte të mbanit pushtetin, jo të prodhoni diçka për. Vjen natyrshëm, me thënë të drejtën, vjen natyrshëm me karrierën e kohës. Po, do të thonë ndoshta për shkak të çash vjen. Shikimi të errësohet. Gërdeci, fillon shef nga larg këto njerëzit edhe nuk e mendesh për njerëzore. Tendenca për të pushtetin sa për të kontribuar, ju kapi shumë shpejt, kam frikë në qeverisje. Që mesazhi është, ju nuk duhet të flisni më bazës Partisë Demokratike. Ju duhet të jeni shqiptarëve. Dhe sigurisht kjo është një nga ato gjërat që më pëlqen edhe tek ju dhe gjatë aktivitetit tuaj politik. E këtu vjen pyetja fundit. Jeni në kryetari Partisë Demokratike, e drejtuat atë kur i patët gjithkundër, kur kryetari iku, rezistuat përballë Zotit Berisha dhe me thënë vërtetën si person që ka përbu mikuris edhe në moshë 3 edhe në moshë dhe në disa lloj moshash, nuk është një gjë e lehtë. Është një gjë e vështirë, Zoti Berisha mbetet një dinosaur i fortë në politikë dhe në jetën publike të vendit. I rezistuat, jo vetëm kaq po. Le të themi patët krijuat dhe ju ato mbështetësit unë do të thoja real dhe të vërtet të alternativës së PD-s. Ju çfarë do bëni në vetën? Le ta them më i madh nëse edhe që më bën, gjithsesi të falenderoj. Shumë vërtet jam për atë që flasim shifra. Brenda themi disfatës, në fund fare kur u numëruan votat, numëruan këshilltarët, një fjesht presë doli. Besoj që po. Se mund edhe mos kishte fare. Besoj që po. Rreziku ka qenë. Synimi në fakt ka qenë po që ti vendosni një krysh të madh dhe do flisni sot për ish Partinë Demokratike, me thënë të drejtën. Ju i shpëtuat. Jo, e shpëtuat po. Jo vetëm, sepse nuk jam nga ata, thashë ka një gjë që refuzoi pikërisht ai mentaliteti bolshevik, domethënë që të bëjë sakrifica. Nuk kam qenë vetëm, kanë qenë shumë të tjerë. Siç kam thënë edhe herë të tjera, sigurisht nuk e prisja që po me të njëjtën persistencë apo me të njëjtin intensitet apo me të njëjtin kokëfortësi edhe kolegët e tjerë të mund të qëndronin, me thënë të drejtën, për shkak se vinë edhe nga përvoja dhe eksperjenca të tjera, ndoshta jo aq shumë të lidhur apo kam prekur politike, megjithatë jo vetëm, por dhe shumë njerëz të tjerë. Jo vetëm ata që duken, po më shumë ata që zduken. Po të mos ata që zduken. Kryetarët e partive, degëve tona ka qenë heronjë të vërtet dhe strukturat ato që ngjelen, heronjë të vërtet. Themi të mbajtjes së kësaj strukture të fortë, së kockës të fortë që është Partia Demokratike. Unë do të vazhdoj të mbrojtja e këtyre vlerave, më shumë se sa më parë. Ndoshta tani edhe me qartësinë për ta parë
më me qetësi. Tani besojnë edhe më i qartë për mesazhin e votuesve apo jo. Absolutisht po. Partitë politike kanë besojë, kanë besojë edhe qetësinë për ta kuptuar fare mirë se ku do duhet shkojmë dhe rrugën më të shpejt për të shkuar tek ai synim. Kështu që këtu te ky. Por politika sigurisht ka është dhe ambicie, është dhe karrierë. Ju jeni nën kryetari e Partisë Demokratike. Po. Nesër pas nesër do hapet kjo gara, ju ç'do bëni? Por do mbështesni një kandidat? Pyetja është nuk do kandidoj apo jo, pra bjeri shkurt. Nuk po ja bëni, nuk po ja bëni kaq banale. Do mbështesni një kandidat apo temi do jeni jo, e para. Do mbështesni një rrymë caktuar në PD. Do ta përfaqësoni. Jo, e para jo për të krijuar rryma. E kam menduar edhe këtë. Do të thonë gjitha veprimet që kam bërë deri tani jam munduar, pra ajca jam munduar në fakt për të mos krijuar fraktura të reja brenda Partisë Demokratike. Po, për fraktur. Po një rrymë ka gjithmonë atë që quhet fraktur. Rrezikun e friksionit. Po pra, okay. Ajo se çfarë ka ndodhur deri tani më me të drejtë e thatë që po, Partia Demokratike është ka një mbështetje të vetën, ka potencialin për të rritur, ka krijuar dhe plazmuar themun dhe ka bindje në fakt jo vetëm brenda atyre votuesve të Partisë Demokratike, por edhe në publikun jashtë që kemi jemi më të qartë në filozofinë tonë politike, sigurisht kemi detyrimin për të rritur dhe çfarë do lloj lëvizje e cila individuale, e cila mund të sillte rrezikun për ta prishur, plasaritur apo krijuar tensione të reja brenda Partisë Demokratike, nuk do t'ia lejoja të bëja vetes përkundrazi. Ok, pra e mora një farë mënyrë për gjithë që do mundohem ta përkthej dhe pastaj ju ma jeni poshtë apo jo. Pra, potencialisht do ishe t'i gatshëm të futesh një gajë që nuk e përçan më Partinë Demokratike. Unë do bëj çfarë do lëvizje për të mos përçar, por për ta forcuar Partinë Demokratike, për ta forcuar në këtë rrugë. A standarde, oferta, të cilat janë më pak se sa kjo çfarë kemi arritur në këto 2 vite, nuk do ta pranoja me thënë të drejtën. Pra do ta luftoni, do dilni kundër këtyre përpjekjeve. Pa më të vogël ndryshim. Pra ato vlera, pavarësisht nga emri si 7 vet i kandidatit. Pavarësisht nga emri. Nëse do shoh sinjale të dobësimit të qëndrimit ndaj së shkuarës. Ndaj Sali Berishës. Të dobësimit të sinjaleve të respektimit të raporteve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dobësimit të sinjaleve të distancimit nga simptomat e korrupsionit. Besoj që këto janë të patologjishme, e kemi detyrim në fakt. E kam unë dhe shumë njerëz të tjerë, ata të cilët u gjendën në këtë kohë. Kështu që ky është standardi, ky është pragu, i cili do të bëjë ndarjen e akteve që unë dhe shumë të tjerë besoj që kemi qëndruar në këtë kohë, do duhet kemi parasysh. Angela Ribej, faleminderit që sonë më shumë. Faleminderit për mundësinë që më dhe. Shumë kënaqësi që biseduam. Gjithashtu.